Tjetër. Për Zotin, më fal, Ta ke zemrën e zezë që mundohesh me i bën njerëzve dëm, mundohesh me i fut njerëz në burg. Më fal që paguave 3 ora të provohet në vrisje, i premtove secilit një orë. Ka me dënu Zoti shumë keq ty, vlla. Mos fal budalliqe. Se ti e ke provu vetë me pas probleme me mu, unë vetë nuk kam nevojë me i thon kujt. No, ti vjen bën foto e ikë me vrap, edhe rri 5 minuta larg e thua ku je, ku je. Më bo, unë po të respektoj ti, ti po më bo prap mu Po edhe mafiozin. unë po të them mene, dua Stop me lying, man. Stop lying in social media. That's it. I just want to squash the beef, bro. I want to just squash. There is no beef, bro. Man's There is no beef. Man's telling me paguave ti jene. Po më thonë të tërë po thonë që banditi ti nisi njerëzit në Durrës që të provonin të vrisnin. Ara, më vje keq për ta çuna, për Zotin më vje keq. Edhe unë kam qef me e pa mirë këtë. Pavarësisht gjithçka që më ka bë probleme gjona si kena pas me njëri tjetrin, mu më vje keq për të. Edhe sa më vje keq. Ama je bërë fiksi Majku Kolion po provon të beshët. Mos harro që unë jam Vito, vlla. Tani ky është tamon i smur apo ka frikë? Se thoni çava nuk bën njerëzit dëm që i kam shajt, edhe më falin për budalla. Njënën, se ky nuk e kuptoj unë këtë. Ti o vëlla, ose bë kështu me të fal njerëzit me kujtu që je budalla seriozisht mes me të rraf, mes me të bëni gjë, ose tjetra, o vëlla, ti ke shkit, o vëlla, dhe nuk ka pjedh motre me desin që të bjem rap aty. Se ty s'kuptoj, vëlla. Ki kujdes se sot, shiko, po më shkruajnë njerëzit këtu, janë komente, nis ndonjë nga tut që ta shikojnë. Po në fund sot u kapën ata që të gjuajtën Gucci. Ky do të fusi në bela, ti do të më fusësh prap në bela, po thon. Edhe po thon, ki kujdes se kam për të folur se ishte vetëm 23 vjeç ai djali, mbase ka për të spionuar e do japi emrin tënd që e nise ti. Është çështje serioze, bandi. Të provosh të paguash të vrasësh një njeri, bro. Bro, you guys stop it, man. Bo tani, vëlla. Bo provot më vësë. Tëne. Tunde moj Seline, tunde. Tunde moj Seline. Gjo, plak. A më gjon? Jo, nuk shikohesh. Ah, A më gjon? Po, tani. E, mos fol budallishe, mos fol budallishe, o njanë. Se je gjithë ky djalë. I të tani e vlla më në ke frikë rëp se je plan se nuk di me lëviz me dal tek e tek me e basi burra dhe të paguan njerëz të provojnë vrasin duhet. E, inshallah Zotit fali, inshallah do Zotit fali dhe inshallah, Tani e vlla. Inshallah vjet një trin për ka se më vje keq për ty, rot. Sa do që rot, sa do Edhe viktim mua më dhe vjen keq shumë për keq. ty, vlla, po flet penek, më tani duhet vi pak gjina, vlla. Rob shtëpie se ndrysho. Nuk ta thot kush o plak si ta thot unë. O vlla, ik në terapi, ik shi rob. Le Terapi internetin. me 400 pound? Ik në terapi, o vlla. No, bro, s'ka Ik mos në terapi, o vlla, le mos u merr me këta rob shima në për live, mos i rob ignorante, po ik në terapi bjeri Shko vetin hiq mbrapa. den, o vlla, ju shikoj, po më thon mua shko hiq denoncim. Unë nuk mbaj mend kush ishte, nuk e di ç'a ndodhi. Këta më thon hiq denoncim. Ik bëj Edhe djalin lajmet mirë. e fan. Fali njerëzit. Edhe lajmet e fan, edhe lajmet e fan, bandit, rri mirë. Edhe lajmet e fan, nuk e di kush ishte, vlla. Para mos ka shumë shumë Mos- probleme, po s'mera me Mos më nis, mos më nis gifte, mos më gjuni gifte, ju lutem, se nuk i marr dot lek nga ky account. Mos don't send me no gifts, I can't withdraw it. Don't. Mos nisni gifte. Ej, të dashurova. Ore s'ta thot kush si më ka ta thëmë unë, re. Bjeri vetit mrapa, re. Po i kë shikoj tani po thua ti më mirë, po don't do that, bro. Mos don't do that, man. Po bro, look after yourself, oh bro. What do you mean, fam? You're telling me you and your mates are trying to kill me, and now you're telling me look Bro, after yourself. bro, stop lying and trying shit on the internet. Bro, bo provohet me vra tani. Nobody, nobody. Let's squash this, bro. No, you're not even worth it, bro, for that. So stop lying to trying to snitch people up, bro. You drove 7 hours away just to take a Bro, picture, just to nobody flip drove and get 7 hours, audience. bro. You are, I promise you, you are nobody, bro. Nobody wants to do nothing to you, bro. I promise you. Why did you drive 7 hours away with five guys to Brother, try and you, kill me? you try to set up people by talking, and then God's You watching, bro. drove 7 hours away trying to kill me, bro. Bro, God's watching, bro. Just don't forget that God's watching Po you. vlla, erdhe nga 7 orë larg me 5 veta provove Listen. të vrisi. Listen, you can lie, you can lie to people, you can lie to police, but you can never lie to him. So just change your way, and God will change your life. All I'm saying Believe me. All I'm Erdhe saying is, 7 orë, po pse erdhe all, 7 orë all larg? I'm Pse saying erdhe? is, change Ore your pse life, erdhe because 7 orë God will larg? look A nuk, after a you. nuk më kishe në rrugë, a nuk më gjeje dot në rrugë, a nuk prisje në rrugë, erdhe 7 orë larg për ça? Pse? Pse mi shave ropt? Pse të shava rë? Ah. Po dil njerë jashtë vetëm. A lëviz do ti vetëm ndonjëherë apo? Ke qenë Unë gjithë jetën, gjithë, çdo ditë, Se aty aty te shtëpia e di që jeni një katër veta bashkë. o, o shok, çdo ditë dal vetëm. All I'm saying is it. Mua po më thonë njerëzit në Durrës, I problem don't unë care harrova what fare që people, më I gjuajtën. don't care what people say, but Vetëm people can say. aman vlla. Bo paguave njerëz që të provojnë vrasjen e ne. Edhe po më thonë nga ajo që ke probleme me Milin, po provon t'ja lesh Milit gjasme me gjuajtën e Albanians. Po njerëzit po thonë i paguave ti ata në Durrës, e ne. Sa lek pagove, aman, re, thuaj. Jo, ba, get lost from you. Fucking fresh. Oh, me rësh shtëpi. Trinit, trit, lezon, nesë, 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 nesë.